këto momente, drejt për së drejti nga Gazeta Tema, yllit përshëndes, faleminderit. Pa i matur çështjet me peshorin. Ndalemi pak tek diskutimi i kësaj dite të fundit të kësaj jave, por që ka qenë një javë mjaft intensive, filloi me zotin Ahmetaj, u mbyll përsëri me të, për të parë kemi dhe reagimin e zotit Rama. Si të duk fjala e ti? Fjala Ramës mund të ndahet me dy pika. Pika parë ishte përsëritja asaj çka Partia Socialiste ka mëri përsëri gjithë këto vite, mirë po sot ishte shumë e rëndësishme sepse bëhet fjalë për një personazh ose një figurë politike në nivel të lartë. Dhe prej ditësh Rama nuk ka folur, siç duket ka pritur ditën. Dhe pika e dytë është përgjigja ndaj Arben Ahmetajt. Ju përgjigj qartë. Dhe mes rreshtave unë pash edhe një lloj dialogu me të, siç kishte kërkuar Ahmetaj sot, duke përdorur shantazhin, që unë nuk bie në shantazhin tënd që ti më kërkon, ose në lojrat e fjalëve, jo koka mbretit, jo. E shikon korrekte për aspektin edhe të publiku dhe përse si pas e Zoti Rama zgjodhi të fliste në rrjetet e tij sociale, por jo në parlament? Shiko, korrekte. Mirë është që në parlamentin tonë të bëtë debati, të bëtë një debat normal, si që bëtë në parlamentin britanik, për ne nuk jemi parlamentin britanik, po të ashti, a është korrekte apo jo, du të thotë publiku, Rama, në mos ka folur Rama, ka folur Spiro Palli, e cila thatë një të njëgjë, ka folur Plumbi, i cili ishte kryetari i grupit punës për, po themi, du të thëmë, majoranca ka folur, doja thë, nuk dua të unë të flasë në emër të majorancë, du të thëmë, a është korrekte apo jo, mirë është flasë në parlament, realisht. Mirë është flasë edhe në intervista, edhe në televizionin. Ylli, mi jep një koment edhe... Po. Kërkesa e fundit... Po. Po, ndjes. Ndërko, duke ndalur tek kërkesa me fundit që vjen nga opozita, mocion me debat me Zotin Rama për çështjen e inceneratorëve. Mund të nxjerrë kapital politik akoma dhe më shumë opozita nga kjo çështje, apo jo? Si e shikon? Shikon. Opozita nxjerr nëse do kapital politik me shumë gjëra që janë në lidhje me punët publike, që janë me investime, që janë nëse ditë të punoj, nxjerr kapital sa duash, boll tjetër rregull të qartë. Mirë po, ne e dim se për shembull në rastin e Arben Ahmetajt ose në rastin qoftë edhe të Lefter Kokës, po themi, nuk janë në nënhetim inceneratorët ose investimet publike për to. Janë në nënhetim zyrtarët për abuzime mi fondet publike që janë përdorë. Pra, në rastin e Arben Ahmetajt kemi, që është rasti rënd, kemi tre akuza për herë të parë në një organ prokurorie, që është fsheja pasurisë hera parë, korrupsioni pasiv hera parë, dhe pastaj fsheja, do të thënë pastrimi dhe i parave, që është pjesë që vjen pastaj. Pra, kemi një akuzë shumë të rëndë, një akuzë që po të bashkohet e ka dënimin dyshifror, s'ka ndodhur ndonjëherë. Yllin, nëse ndalemi te fjala e Zotit Rama, por edhe tek ajo që ka thënë më herë të SPAK nëpërmjet dosjes. 400 faqe e tha dhe Zoti Rama krahasuar me dosjet e mparshme, ishte një dosje e plot. Beson që është një punë e mirë kjo nga ana e SPAK, si e shikon? Më jep një koment për këtë. Situata është këtu. Do të thënë, ka hetimi mbi Zotin Ahmetaj ose mbi rastin fjalë, ka një vit që bëhet. Edhe duket nuk është marrë një denoncim apo një indicje, ato janë sikur si indicje, është thelluar, dhe prokuroria ka hetuar, e ka sjellë në kuvend, por tashti problemi është, dhe vjen shumë keq, që diskutimet që bëhen në përpanele, në debatin publik, bëhen mbi pjesët e tjera dosjes.
nëse brenda dosjes ka gjëra të tjera dhe shumë mirë që na jep prokuroria këtë mundësi që mund të jenë email, hetime, përgjime, ne duhet na shërbejnë gazetarëve, po them, si indicie për të bërë investigimet tona, nuk mund të diskutojmë aty. Dosja në fjalë i ka këto të gjitha si pjesë e qëllimit për të nxjerrë tre akuzat ndaj Zotit Ahmetaj. Qofse ndalemi te reagimi që ka bërë ky i fundit, Zoti Ahmetaj, si do duk reagimi i tij? Kishte kërcënime brenda që mund të nxjerrë edhe të vërteta të tjera siç tha ai në fund. Reagimi i Zotit që do dorëzohet, do kthehet në Shqipëri. Reagimi i Zotit Ahmetaj është reagim i paqartë. Për mendimin tim, domethënë nuk kishte qartësi, ishte, domethënë donte të lunte me metaforën, por asa të se bënte. Dhe kur vjen puna në fund nuk sqaronte situatë, domethënë nuk sqarohet gjithë akuza, nuk sqarohet as në Facebook, nuk sqarohet as në seancën e mbrojtjes, sqarohet vetëm në gjithë, po themi, procesin. Largimi ati Arben Ahmetaj, pavarësisht se shumë veta, shumë juristë shqiptarë thonë se i bën mirë, se largohet e tjerë, jemi një fazë 3, largimi e rëndon pozitën Arben Ahmetaj, dhe atë e diaj. Dhe me dhenë, mos marja pjesë në proces, atë e shkatron. Dhe tregon, dhe me dhenë, a i ka ullur piket e vetës. Sajmir Tahiri ka pas një kalvar tjetër të rënd, ai që nuk ka qenë kur dakord, ka bërë beten, nëse kur dalë Sajmir Tahiri, unë kam shumë bindjen se është i pari zyrtar që ka pranuar të bëj burgun. Dhe ka mundësi të rritën pikët. Beson që do kthehet Zoti Ahmeta Ylli apo nga mesazhi që pe është e pamundur ose e vështirë? Ai thot troç, nuk kthehem. Kthehem kur dalë vërteta. Kush e thot vërtetën? Ti do të kthehesh të përballesh me gjyqin. Ç'është ajo? Kthehem kur dalë vërteta. Domethënë, është një veprim po themi i pa burr, i shmangë drejtësisë. Është kotë, sa do që ai rëndon, jo po se ka shumë hipoteza, do bëhet i penduar, po letë bëhet që tani, letë bëhet, shkruaj, të thot, pse do të flasë me largë e largë? E kuptoj. Se edhe rasti Lalla, në më tha që është ka marrë strehin politika. Manë mend që na thanë këto kokat e paneleve. Nuk ka marrë strehin politik. Nuk ka marrë strehin politik. Flitet paktën që ai ka kërku ose është afër dëshmitarit. Po këto janë fjalë që mu mi kanë thënë reporterët gazetave prestigjioze në Romë. La Repubblica që punojnë, kanë folë me organe. Problemi është që nëse jemi në këtë fazë, okej, po duhet pritur. Nëse vërtet do jetë kjo, pra nëse Ahmetaj do marë të penduarit e do flasë me FBI-në e këto, atë tjetër, përsa tjetër gjë, po më duket fantazi. Sepse duke pas parasysh që SPAK-u është nën monitorimin e ONM-së, kryetari ONM-s është drejtori i zgjerimit Bashkimit Evropian dhe SBA-s. Ekziston çdo mundësia që kushdo të bëhet dëshmitar i drejtësisë, bëhet i penduar, ekziston. Ylli, për ta seruar edhe një herë për opinionin publik. Pra SPAK nuk po godet procedurën e incineratorit, por individët që kanë abuzuar apo jo. Shiko, në këtë rast, edhe në rastin Koka, që ti jemi rreth gjithashtu. Po, shiko, çështja Koka është është folur, çështja Koka ka nisë nga hetimi, nga denoncimi LSI-s, e cila akuzon Lefter Kokën se
kontratat e ka përfituar nga kompania e tij ka përfituar nga kontratat e ndërtimit inceneratorë, të rifinitura, rregullimet e tjerë tjerë. Dhe SPAK ka gjetur dhëna dhe për këtë akuzohet. Ndërkohë Vllako akuzohet për kontratën për babain e tij, edhe gjëra të tilla, pra për abuzim mbi detyrën, kurse zoti Ameta e akuzohet për një gjë kret madhe, fshehje pasurie, korrupsion pasiv dhe pastrim parash. Pra është akuza e parë deri tani, me sa kemi parë, e një niveli tillë, sepse është akuzu për korrupsion edhe ish ministri Berishës Spiroksera, me gjitha të e ishte... Ka bërë dhe burg. Ka bërë dhe burg, për ishte abuzim e dytyrë nivelit vogël. Do më dhënë, këtu jemi një... Do më dhënë, po t'i bashkosh të tre njërë matematike, të tre vepra penale, shkojnë të 12, që po zakonisht nuk shkojnë gjithmonë. Ashtu, me gjitha të, ne kemi parë, që gjykata ka qenë nga një herë dhe me arrepse prokuroria, si me rasin të hiri. Nëse ndalemi pak tek procesi që po inisiohet dhe që SPA ka bërë edhe dosjen. Mund të themi që është një drejtësi e cila po funksionon dhe autonome nga politika, mund të quajmë erdhi kjo ditë? Që është autonome nga politika, është autonome sepse nuk, shko, SPAK ose KLP, KLG, janë organe që kanë ardhur nga një sistem i komplikuar. Manë mënë që thonin atëherë në fillim që këto kriteret do sjellin vetëm ato që kanë marru, kanë punu në kohët komunizmit, në fakt ndodhi krejt e kundërta. Thelbi është se mund mos jetë perfekte dhe normalisht nuk është perfekte, por monitorimi nga SBA-ja, mënyrë të fortë, edhe nga që janë prokurorë amerikanë, nga Bashkimi Evropian që është ONM-ja, është garanci e madhe që politika ketë një distancim social, një distancë sanitare dhe ekziston distancë. A ka influencë, a nuk ka influencë, nuk e di, kjo duhet parë, po nuk mund të flitet me thashë themi, kjo duhet investigu nga kolegë, nga gazetarët, ku që bëjnë. Unë kam shku në shpesh në kohën kur ishte gjykata e krimeve të rënda, prokuroria e krimeve të rënda, se takoja shumë miq. Ka kohë që nuk shkoj të kjo, të SPAK-u, të GKO-ja, sepse edhe nuk njoh njëri, du me dhenë prej kolegve, prej gjyqtarve që kemi pas dikur burime. Me gjitha të, du me dhenë, unë besoj që nuk ka lidhje politika këtë radhë. Dua dhe një koment në lidhje me qasë... Shiko, edhe një doja të... Politika edhe në atë drejtsin e brisht në atë kohë, nëse politika nuk ndërhynte, ato gjykata kanë, ose ato prokurori kanë marrë vendimet të rëndësishme, nëse majmen, dhe me thënë, që me rastin e, po themi, s'poshkojmë herët, po me rastin e kur ishte i Narama prokurore, me rastin e rrugës Durrës Kukës, me rastin e Gërdecit, me rastin e Isianarit, ka qenë politika që ka ndaluar. Me rastin me ta Prifti. Nërsa, në qovë se do ndalemi pak tek komisioni, sepse do të diskutojmë dhe këtë pjesë komisioni jetimor parlamentar që ka qenë për inceneratorët nga Partia Demokratike Zotit Basha. Urëzua dhe një tjetër mit që Basha ka punuar për Ramën dhe i komisioni ishte pro Ramës, sepse me sa duket ka shërbyrë si një indicie e fort për SPAK ai komision, një asaj partie demokratike, cila ishte Zotit Basha që akuzua nga komisioni i themelimit, madje edhe nuk u votua ai raport përfundimtar nga komisioni jetimor parlamentar. Bie edhe ky mit, qofse shikojmë edhe faktet, sepse i bie që Zoti Basha ka punuar për Zotin Rama për ta dënuar të paktën tani. Shiko, komisioni, do më dhënë se kjo edhe po përdoret shumë nga Jorita Tabaku. Jorita Tabaku edhe Gaz Bardhi kanë gjithë betejen për të marrë pikë për 29 korrikun, kur zgjidhet kryetari PD-s, për të thënë që hajde, ndërkohë, këtë Berisha nga ana tjetër thotë jo Gazin për qeu, si më dhënë pa tërhekin Gazin për gjaketë, edhe Gazin është bërë VIP. Problemi është që
çdo komision hetimor që është ngritur në Shqipëri ka qenë politik. Komisioni hetimor nuk u ngrit për të nxjerr, po themi, se çfarë ndodh me incineratorët. Janë tre impiante për punimit të mbetjeve në Tiranë, në Fier, në Elbasan. Dhe du më dhënë, një komision hetimor du të nxjerr, janë harxhu kaq lek, në fakt janë vjedhur kaq lek sipas nesh. Se bëhën e ti me thirën të shmitarët. Një po që bëri zonja Tabaku, tha, po përfiton 430 milion, që logariti dhe në vitin, ku di unë, 2035. Dhe me, ishte komisionet i morë për zgjedhjet lokale, dhe me, për të rëzu, për të fitu pik Partia Demokratike, ose Foltorja, ku di unë. Nuk ishte komisionet i morë real. Komisionet e timore, pa dyshim që janë politike, gjithë botën edhe në Kongresin Amerikan, kanë një logjikë politike, ama procedurat janë procedurat sakta, thirën dëshmitarët, nuk flet njëri dhe gjënë tjetëri, manë me nësi bëhen të ne, kush bërtet më shumë? Edhe nuk del asë që. Dhe i pyetjet fundit, mund të quajmë të zauruar diskutimin me abuzimet për inceneratorët apo si shpitët dosja nuk është nisur. Unë nuk besoj që ka nisur. Por unë nuk mund të them këtu si thënë kolegët që dhe më dhënë ka gjërat mdhaja, thot ka gjërat mdhaja, po mi më bëje. Më falë, pse nuk e bën një nga kolegët tanë një investigim të të plot, tak, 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 të amartë, të qojnë spak si qojnë kë kolegu jonë të këdo që Benametajnë, tak, tak e qojnë spak, ta martë të qojnë spak, edhe mirë pafshin. Vetën flasin ko. Po them, do me dhenë, inceneratorët, ku di unë, gjitha kontratë publikë, ku di unë, gjitha tenderat, unaza madhe, unaza vogëllu, unaza mesme, unaza gishtit madhe, ku di unë, të meren gjitha që janë tenderat mdhej, kontratat mdhaja, dhe të bëhen investigime tila, në kuptan, jo investigime koti. Mirë, Ylli, falemderit. Falemderit që ishe në Studio Live. Falemderit dhe ju. Ta një momenti për të shkuar në reklama, që ndërëm e ne këthemi pas pak, kemi shumë lajme të cilat do t'i japim vetëm pas pak.